Dashi, do jeni shumë gjelos për partnerin gjatë kësaj dite dhe do të kërkoni në çdo moment ta kontrolloni atë. Kjo në fakt do të përkeqësojë te masë marrëdhënien. Beqarët do të kenë dashuri me shikim të parë dhe do të përjetojnë emocione mjaft të fuqishme. Në planin financiar çdo gjë do të jetë ashtu siç e kishit të ndërruar. Do të jeni të qetë dhe të shpenzoni pak më tepër. Demi, gjatë ditës së sotme nuk do të ketë as pak tension dhe probleme në jetën tuaj në çift. Përkundrazi, do të jeni të matur dhe do të mundoni të bashkëpunoni për gjithçka. Beqarët do të jenë me më shumë fat se më parë dhe do të realizojnë takime të mrekullueshme. Në planin financiar duhet të dyfishoni maturinë nëse nuk doni të keni asnjë lloj problemi. Binjakët, do i merrni gjërat më seriozisht gjatë kësaj dite ju të dashuruarit, do të hidhni hapa me rëndësi të madhe. Beqarët nuk do të ndjehen gati për të hedhur hapat dhe do të vazhdojnë të qëndrojnë vetëm. Me financat do të merreni pak më shumë se zakonisht. Po, dhe hapat e gabuara ka rrezik që të keni probleme afatgjata dhe nuk do të dini nga t'ia mbani. Gaforia. Të dashuruarit do të jeni një ditë mrekullueshme dhe të mbushur me emocione. Do të qëndroni më shumë kohë me partnerin dhe do të shkëmbeni çdo ide dhe mendim me të. Beqarët nuk duhet të kërkojnë gjëra të pamundura, por duhet të tregojnë sa më realist. Vetëm kështu do të ndryshojnë shpejt statusin. Të ardhurat do të kenë goxha përmirësime nga disa ditë më parë. Luani. Ata që janë në një lidhje do të vazhdojnë të kenë një ditë të zakonshme dhe fatmirësisht pa probleme. Merrni gjërat si t'ju vijnë. Nga ana tjetër, ata që janë ende vetëm duhet të tregohen të matur dhe jo të pranojnë çdo ftesë vetëm për të mos qëndruar vetëm. Në planin financiar do të jeni me shumë fat. Do të realizoni investimet e menduara dhe do të hiqni disa para më janë. Gërgjëresha. Do t'jeni shpërthyes gjatë kësaj dite dhe do i bëni deklarata të forta personit që keni në krah. Çdo gjë do të shkojë për mrekullinë si jush dhe emocionet nuk do të kenë të mbaruar. Beqarët duhet të presin edhe disa kohë nëse duan të gjejnë personin më të përshtatshëm. Gjendja financiare do të jetë disi më e qëndrueshme, megjithatë nuk rekomandohet të kryesh shpenzime kuturu. Peshorja. Jeta juaj në çift do të jetë mbushur me peripeci gjatë kësaj dite. Herë zemra do të ndihet mirë dhe herë do të brengoset për shkak të disa ndodhime të pakëndshme. Beqarët vetëm sa do joshin persona të ndryshëm asgjë më shumë. Gjendja financiare do të vazhdojë të provojë problem. Do të jeni të pavëmendshëm për të shpenzoni dhe kjo do të jetë në dëmin tuaj. Akrepi, do t'jeni shumë tolerant sot në partnerit tuaj dhe pak nga pak do të rivendoset harmonia. Do i kuptoni të gjitha gabimet që keni bërë më herët. Beqarët duhet ta lënë veten të lirë dhe të bëjnë atë që do të ndjejnë në çdo moment. Mund të fillojnë historia afatgjata dhe serioze. Në planin financiar duhet të tregoheni shumë të matur, të paktën sa të kalojë situata delikate. Shigjetari, të shumë do të jenë persona që do të ndikojnë tek jeta juaj në çift gjatë kësaj dite dhe do të mundohen të prishin harmoninë. Mundohuni të mos ju besoni as pak. Beqarët do të kenë mundësi të mira për të ndryshuar statusin përgjithmonë. Në punë do të kaloni fazën delikate dhe do të keni një situatë shumë herë më të qëndrueshme. Mund të lejoni vetes edhe ndonjë investim më shumë. Biciapi. Për ju që jeni në një lidhje, kjo do të jetë një ditë mbushur edhe me pasion, por edhe me debate të shumta. Do të jeni si vulkan dhe nuk do të kontrolloni dot veten. Beqarët do të kenë një ditë shumë të zakonshme dhe pas një gjë të veçantë. Duhet ende të prisni disa kohë. Në financa tregoni sa më të kujdesshëm që të mundni, nëse nuk doni që gjërat të marrin ta të pjetën. Ujori, do të përjetoni krahasi të mëdha sot ju të dashuruarit dhe do të ndiheni mirë në krahët e partnerit. Ai do të përkujdeset për gjithçka dhe do t'ju bëjë të ndiheni mirë. Beqarët do të jenë të padukuar dhe ka rrezik të erin hapa të gabuara. Në planin material, çdo gjë do të varet nga mënyra se si ju silleni. Por shpenzuat shumë amaramëndse do të mbeteni shumë shpejt pa asnjë para në xhep. Peshqit, ditë shumë e paqëndrueshme kjo sot mja për ata që janë në lidhje. Nuk do të ndiheni mirë dhe në disa momente do doni të qëndroni larg atij që dashuroni. Beqarët do të flirtojnë gjatë gjithë kohës me dikë, por do të kenë frikë të hedhin ndonjë hap më shumë. Gjendja financiare do të jetë mirë. Do jeni të matur me shpenzimet dhe kjo do të bëjë që gjërat të ecin siç duhet.